Historia e gjatë konflikti duhet thënë në zonën e lindjes së mesme, duket sikur gjërat ishin sheshuar, ndoshta një heshtje në cilën është dakordsuar, janë dakordsuar nëse mund ta themi kështu, një heshtje ku duket se gjithë secili mbyllte një sy edhe një vesh për të mos kuptuar se ku po shkonte situata. Por në një moment apo në një tjetër gjërat precipitojnë. Ka qenë në fakt sulmi i 7 tetorit të vitit kaluar ku duket se rriti tensionin akoma dhe më shumë të situatës në lindje. Hamas sulmon futet dhe depërton në Izrael, merr pengje, mbi 100 pengje të cilat vazhdojnë ende sot e kësaj dite të kërkohen nga institucionet izraelite për të dorëzuar nga këto forca terroriste, por ndërkohë Hamas nga ana tjetër thot se tensionet kanë qenë të një pasnjëshme. Por nga ana tjetër, këto sulme sjellin edhe jetë njerëzish. Jetë njerëzish, jetë të cilat kanë humbur, por duam të kuptojmë pak më shumë se ku është sot situata. Mbas një viti, ndërkohë përveç së Gazës kemi një Beirut ku në zonat ku kanë qenë edhe le të themi kokat e Hezbollahut, forcat të cilat kanë mbështetur gjithashtu Iranin në këtë situatë, janë shuar. Janë shuar, por ndërkohë Izraeli nga ana tjetër ka patur një sulm ditën e djeshme, një sulm i cili ka marrë vëmendjen e të gjithëve. Qytetarët të cilët kanë qenë në përditshmërinë e tyre, po mbi 180 raketa që janë hedhur mbi Tel Aviv dhe jo vetëm, do të kemi mundësi të shohim të gjithë hartën se çfarë ka ndodhur konkretisht, por më përpara le të lidhem me Jessica Cohen. Është ish drejtuese në media në qytetin e Jeruzalemit. Jessica, përshëndetje, mirë se vjen. Thank you here. Faleminderit juve, faleminderit që po ju jepni një zë qytetarëve të Izraelit. Jessica, më lër të të pyes një herë se si është situata jote, si është gjendja jote edhe familjes tënde gjithashtu. A jeni ju në një situatë të vështirë në këto momente, si kanë qenë këto 24 orë për ty? Okay, so yeah, it was a very hard hours because ishte moment shumë i vështirë, pasi Irani sulmoi sërish Izraelin. Unë isha me familjen time, me motrën, me babain dhe njerëz të tjerë. Dhe kur ra alarmi, zbrita poshtë me fëmijët dhe na u desh të mbronim fëmijët, të strehonim ata me shpejtësi. Pra në mes të alarmit, morëm me shpejtësi ujë dhe ushqime për të qenë të sigur, sepse nuk e dinim se pavarësisht se sistemet tona mund të rrëzonin raketat, copëzat e raketave që lokalizohen mund të dëmtojnë njerëzit kur bien. Ndaj ishim shumë të trembur dhe u përpoqëm të mbronim fëmijët. Ishte një situatë shumë stresuese. Jessica, lidhjen së bashku nga cili qytet e kemi, nga cila zonë e Izraelit, për të kuptuar edhe publiku pak më shumë. So I live in Tel Aviv, but at the time of unë jetoj në Tel Aviv, por në momentin e sulmit isha në Itania. Bëhet fjalë për një qytet më të sigurt se Tel Avivi, por që edhe ai u rrezikua nga sulmi, por që për fat të mirë nuk ishte në pozitet e Tel Avivit. Të të pyes pak, ti ke lëvizur nga Tel Avivi për cilat arsye? Arsye personale apo ka patur njoftimet më parshme se zona e Tel Avivit është një zonë e rrezikshme tashmë? Pra, kryeqendra është një zonë e rrezikshme dhe një zonë e cila mundet të sulmohet nga momenti në moment nga forcat kundërshtare. So basically the front command of Israel, në thelb, komanda qendrore e Izraelit na informoi 3 orë përpara se të ndodhej sulmi që të mbylleshim në streha.